vetë dy lule, se na shtina gjuna i kushtere, dy që si jam më bo shtjelën. Dysh. 25 ore dy shampuën, ata këtu e frizerkat në Prishtinë ti shesin, ka 50 ore një konë, 100 ore dyjot. Ja, të rrit një rakia, falemi ndihet shumë, Në Pablioke. dhe një dhe dhe një lune, zemë. Po, më me edu nësë jam vetë. Qysh ja kum bo bo shtjelë, sa përshë që shpëdel, no, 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 no. Kum kum. Mirësa, faleminderit. Qashtë, edhe t'i kosht një lullë, edhe u kry babljak. Një me anë i quk mërë dy lula, njo, i shoha i kini quk dy. Edhe një lune. E qysh ve, a me la kryt edhe trupit do të me shampën? Viç kryt, trupin e lonë gjatë me asi, me dëmonë trupit, kryt me qëtonë. Edhe kur të qitë një shpilumin, tani nuk i shpëllon një fort flokt, ka thonë aja gruja. E tani, a mi tërë me tërë sa heqë, mi la të lakta? Ja, mi tërë normal. O, pa bajka. Po, ku durë, në ku mjetë të ka, qëpër njerë, qëpër njerë, Pa Vaj, lirë. shnel. Kanë me nëjë blaku, po heqë e po, shfa me i përse nëjë blaku. E, po ti anisë i shumë. Jo, ja, po, ti qëte një reklamë së retë, dhe qëte falja të për këtë shampon, së pjegajat, ko shë interesohun, qështë o këtë shampon, edhe qëtë në TikTok. Moni, në shëndetje. Po, të më kanë dhu gjenve ku këmë ble, ty ba, të më kanë ble, unë e zdi. Po ti tani fol atë, dhe që kë shampon e komplej filan veni, qështë, është par flak, i zxat flak, i ban të eri kapusht. Po, edhe mund vetë edhe mi bo bështelen, po ju nuk e keni dinar, atje ata ish me dinar që kishë mpanë. Ndo këtë kishë edhe në Mitrovicë, një shqitore, po po kushtoj këtë 50 euro, një kontë. A mo për zdi sovjeti keni, për 2 vjeta, 3 ja. Valla, mu s'va mërmenja që ka me bërë dishka, ka me... Hajt, hajt, ta është këshyërën ty, mas e javë ditë. O trupi, a mo trupin du të milo gjithë me shampon trupit, se më s'milo me shampon trupit me njëherë dvjera, e nërsi e t'la. Du të milo trupit gjithë me shampon trupit. Qështë e di une, për parën kësu, kësë këna posë pare, para kur jam kon e re që jam kon nuse, e loj isha me shampon të kres, edhe trupin, edhe komt, edhe krejt. Ja, kajt e besh që t'ashtë. Po edhe komt e që një komt, komt, daj ma u shtjel komen. E, më ma u shtjel. Jasharaj, ku je bre jasharaj? Në po a ki ka desht me një bo shtjela në i sen tjetër, vëlla unë komën e qova në po. Po, po. Jo në s'ku dosh me një kur gjova, vëlla. Po, ku më të jetë të uajtja? Mude! Mude! Emër pa u stjelë, këmëra që ke një ka unë shumë burri, ku me metë edhe pa torë dhe pa burrë, pa. Ka po bre, 23, 23. Ai, ha, qa është të bravartë në gjallë, pa këfalim deri shumë. Oh. Hajde edhe i ljoj, se me atëm zara zara. E u jetë të që pa digjetë. O, jo, të faleminderit, zemrushe. Qera burin të... Aj, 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 aj. Ama po burin të mi bo pun, ti kalo të eshat për shtrinë qëre. Ne, bërë, hajtë njërë, hajtë njërë, të mu i bërë shtjelën. Hajde. Hajde shkojmë këtë zbashko me kamar everybody, ale së zamen. Hajde edhe lojka, lojka sa buni. A ki e ndarë sëm që e po të një ndarë sëm të ishe ki e ndarë?
dy dorë smakesh, ka një orë nejta, 100 ore paguajta frizurë në mundreq, frizurë jo, por një tru që mundreqa, 200 ore një orë kesh në dorë, kem të mu të ikëm. E pse qysh me na, o smolta, Djali, si ka himrena, të vjell, se ka mujt të vjell, o tani e shmujt, a unë në ndorë, së milion djallin vetë. e ne unën ku e pa ata i djali? Djali jam. A djali jëtë, sa vjeqara djali? 8 muaj. A, 8 muaj. Tani që shku më shpi natën u smujt a onë, tani të njësit burrit, tani që i ka burrit krejt, ka nërë në kanë vëmë infuzionën në banisë. Ma shkurti ku ki bo ta manë si spital shtrejt. Drejt, krejt, 4 soba në kumë infuziona, i ka, a dikë të tje, shau që Eksa. në mirë, O sër. të. E, hajde për njerës, hajde, bëni lojka, bëni lojka, E pse mëra i këbole që edhe të onë, kënë pas ka pak që shte probleme që të onë musë ma kalja. Janë hajde. nisit. E ki imunitetin e furt, nështë, më varët për imunitetit. Interesa, janë nisit i ditë pak, ka pak dhe ke mu ziglu, shkuva në kafa të një dy copa ekstra, mos këm pas problem. Nja dy copa rakia të shkurta, po. Po dhe bakterit i kërit. Peher, mo nuk këm pas problem. Ja, o lana, kuku me, o zot me infuzion, o me sanë, unë kishin e infektu, sa së në ikona, din? Po? Po, jo, i shkon grip, krejt i kishin po. Ja, pa jeni pëtekst, jeni me veshtacki. Bosh të jela gjithë zara ty, po në unë shije në la që në bori i përbalan gjithë dasanit. Jo, la pas ka imunitetin e fort që ta sparo. E grun tone? Jo, s'gruve si e kalion, ka pas pak dishka të rëllin në ne, ne për ju, fërë. A mo pse bo shtil, gjeth? A mo që si ha, jo vëlla neve për pora kërë nga shku vetë, vi që në burri, jo, vi që si ha. Ama po pa qëre, si vjetë janë ka shumë temperaturat e mlaja, sërëzisht e kam. Shumë edhe shumë njerëz po ka, normal që ta tu, Kosova është e vogël për qatë shumë njerëz. Edhe mas kujtati se edhe në Gjermani janë smu gjinja, Po nuk ka janë rishë Kosovë. Ja. Eh. Po është puna si vjetë a ka temperaturat shumë të lartë. Unë e për veti patë ka dhejmë ka në deti, në Shëngjin, qatë shumë që unë dhej ke zalli me qitë kamen, së ku me qitë nga për gaca. A besën zë. Në dhe veç një ujë rrish në e këbale. Lajka, ju lutëm, ju lutëm. Veç kom të tërë ke gruja dush me hangër bëk pis lartit, që atë herë një që me pyrë. Qaq largi në ishë grumësa? Po gruja se i ke në ujë, i ke edhe kja tutët me hi fell, unë kam qef me shku fell. A, ti për që notin. Pa, në nëtën e di. Edhe kje ko hike të thmija që të pletka u bala që të kërë. Unë atë e s'ma i molo për veti. Unë kam që fell. Ku gati më të nëllë në i kusha të jenë ujë, të jam se ta shi bujë një apshumë. Unë më më nëllë, kështë a bolla fe mu habet me ta. Une një dit e ku morë kësi janije edhe jem shku me vajzën tem të i fell, diko në lakë edhe i tash është ka, tash të i hetë shu janija në atje, une në atje vëlloj një besaj një 500 metra i ka posa ma shumë Ani, a ke kështu do më thonë mirë, pastor? lëçk lëçk o, arbenita njëra të rritë edhe pastër, edhe mirë, o shimi i shkon fenomenal. Ani, bolë mirë se na 7 vjetë për shkuj në vicë ndi, ti vicë në burë, si që shtu më të thëmi, tyve nuk për në vinë kama, sa ta po bojnë që po dojnë bështërë. Ti dë merë burin për dure dhe shkati, mos o merë me kejtë ma hollën e me katon. Shaki më bërë. Ja për i patëm të shokë e thëmi, ne ata nuk në vishin, e që mi bërë? Edhe mu si vjetë mu kanë lyqë është e bishtat për mas, po i kumë thonë për si vjetit ma, ju drejtimin e ju, unë temin.
Da. Jo, bre. Besi. Nuk shkuat në deti me 104. Jo, dhe nuk u mvishin besa, jo, ma mirë që tu, jo, jena të smut, jo s'ku mujna, jo s'ku, jo dhe në më shku të shishat, jo dhe në më shku anej, në për shpimboda, në për senën. Edhe Pritoj. unë kam qef i që me grue. Edhe gjithë, edhe ku që ka i dikon vëziti që të ashtë që i mi arë këtë në Kosovë, unë e veç me grue me kërë. Nuk kam. Atë mi marë që të rëkon, a ma spet dohan, o vani, unë alë ma që të, unë alë, a vani, jes pa hinja që të me fjetë, ja që atje, jes të kom i, i këburë. Po vallaj, jo Jes. që duna në bazen, jo s'ku na pëlqen, jo spufi po qetë shumë tim, jo po qetë pak, jo kërri buo zotë sa interesant. Po dhe janë shaja klimën ma shumë, ja ma pak. Ja po mungën, po mungën, jam që le gjomin, kështë e vlajik, ma mirë si me grua ta me s'ka. Gruja ta ka mësu të biotin, ti a ki mësu, i keni një gjungë përbashkë. Ma që shkujtu vë ti? Valla, që shtu edhe unë thamë se fëmija s'funguin. Faleminderit, Florian, edhe për ty respekt kam shumë. E ti që pa thush, gërneu, që atë hajtë bërë, shka e hikëte. Ja, Ah. thuj, banu, kur t'plok është ti si na, thuj, tani që atër fullum bashkë. Arri Shamel kjo Flerianit, që sa bukur ka shkru, do të me marë mësim, orta. Edhe ti bëz, valla. Orta për kraha, ani. E bëni lojka bre, gjallë të dy vitë, bëni lojka se për mënë. Forcuar në pak më bërë shtjelën, se vëllëm vjeni në otim më bërë shtjela gjatë. Alla ta ke hubë që të lojë dhe mirë, i në gjakë balë, më vje keqë. Bive, ta e një të një krejtë që ty kushini, që për më bërë shtjela? Në gjakë balë, brekonot, ja pa fshojrin që saj lojë. A e një të një? A, mirë për orta, a, pas ka thonë për ato, hani, kërkaj falje, se për më përzi, janë komendat ka jërë. Bani lojka ta mujna që Gjuni që zërë. të zbilune të një gjuni të shkatë vogël edhe e që jesëm për me zhivën nga ushtjelën. Bravo, Arbina. Arbina Bablukja, bravo të kuftë. Qashtë të digje, baba? Hajde edhe dikosht tjetër. Mas Malenivice, Arbinën, Arbenita, vetë, se No, ta o zemër në nuk telefon. shkën. Vaj, ta o zemër në zemër. Faleminderit shumë e dashurë. Relax, njera të rritë, va blakë. Faleminderit, respekt e ju tua. Hajde edhe dikush tjetër një manjera lokë, si të dhe Arbenita. Edhe ju një moni Të rritë një rrëllak, pa pluki. Edhe bukur. dikush tjetër një mani. Limoni edhe ti shkojt Ate shkojt. një oja punë, vito se nuk kam o ku ma shumë. Të rritë një rrëllak. Një kam sa dush. Gjurë, kur të gjysh lullet, Shka kam pa sa shkru më rrë 7. Punta. Ma të 5 vitë, veç me loj kam. No, Ma ta të 7. Ati pa bërë ka kejtë së bashko. Hajdi. Sara, i merë Morina. Ja vëlla, ndurës një më konë 2015 në që aty dikonë, se ma, mos jë më konë ndurës. A të bërë një qërë vetë, jeni mshani, babo! Jo, 55 veti mujnë 100 vetë. Hajde, hajde që tash, edhe 20 sekundat funin, rrumë nga funin, mësëm karetni. Ja, ani dhe ju rrugë në fundin, se për i me bërë shtjela do më sot, vala... Hajde edhe pak, 10 sekunda, 9, 8, 7, gili, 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 come on, everybody, yes, baba, hizu Allah, s'pa dejten me, ja prishtë. Bravo, Akbale. Falënderit, shumë Për fal. shëndese këbole një ditë marë, kalem shbukur, qaf, qaf. Në ti gjithashtu, të më kalon një. Hajde, me të mira. Falënderit, më të një të një.
jam ndër prej ligjve në pas diçka i kuftë. U lalësho, ku je bara burë? U Allah vishë sa erë dhe hina pak live që të edhe, edhe pak edhe ika. I ju përshëndet zhjellve, një ditë marë kalu shimi e shihëm, ma vëndi kuri. Hajde, qaf, qaf, mjerë po shumë, ju dua shumë zhjellve, ju respektaj.